Një magazinë e përpunimit të peshkut në hyrje të qytetit të Lezhës është përfshirë nga flakët në orët e para të mëngjesit. Ka qenë ora 6 të mëngjesit kur punonjësit kanë vënë re një shkëndijë elektrike e më pas zjarri është përhapur shumë shpejt në të gjithë magazinën. Prefekti i Lezhës Gjokjaku tha se magazina ishte plot me materiale ambalazhimi, kryesisht plastike, ndaj edhe përhapja ka qenë e shpejt. Vatra zjarrit në magazinën kryesore në hyrje të nërmarrjes së aerofishit është e izoluar, pasi të gjitha zjarfiset janë të vendosur në gjithë perimetrin e magazinës dhe nga komunikimi që kisha me drejtorin, me drejtuesin e operacionit, që është përgjesi i sektorit të zjarfiksëve të bashkisë Lezhë, Martinin në këtë rast, ju e njini, thuhet me siguri që perimetri është i sigurt. Sigurisht që magazina kryesore është e gjitha e djegur, pasi në masë më të madhe produktet brenda kanë qenë materiale ambalazhimi, plastik kryesisht, por kjo vatrazjarri gjelet vetëm në kuadrin e magazinës. Sigurisht që forcat e mëdha zjarfikse të ardhura jo vetëm të bashkisë Lezhë, por të ardhura nga Shkodra, nga Vadesi, të ardhura nga Mirdita, Korbini, është një numër i madh forcash zjarfikse, por edhe një numër i madh mjetësh, të cilat pa diskutim që në ky moment besojmë fort që zjarri do të mund të kalojë për masat e magazinës. Unë komunikova drejt presidentit me përgjesin e turrit, themi, me njeriu e parë që ka hapë magazinën, kanë qenë 4 veta, cilët thjesht më thonë që kanë parë një vatër tymi dhe një kërcitje si një shkëndijë elektrike, por pa e parë shkëndijën elektrike, gjë që ka krijuar pasaj një situatë të fortë tymi dhe njerëzit me njëherë kanë dalë jashtë. Fat është dhe fakt gjithashtu që ka qenë ora 6 e mjesit, ku akoma s'kan qenë paraqit në punë punojësit e fabrikës. Kështu që fakti që s'kemi dëme në njerëz, as lëndime madje, mendoj se është gjë e më rëndësishme në këtë rast. Pas më shumë se 3 orësh, zjarri është vënë nën kontroll, ndërsa të angazhuara ishin forca të shumta zjarfikse të Shkodrës, Vaudejës, Tiranës, Kurbinit e Mirditës. Ndërkohë, si pasoj e flakëve dhe tymit të dendur, u bllokua për rreth një orë lëvizja në rrugën Lezhë-Laç, ndërsa është devijuar trafiku në qytet dhe në rrugë dytësore.